Rudina flet për turbulencat në marrëdhënie me Markun, zbulon mesazhet e tyre të fundit. Rudina Dembace ka folur për marrëdhënien me bashkëshortin e saj Mark Froku. Aktoria humorit ishte e ftuar së fundmi në një emision ku ka zbuluar detaje nga martesa e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E cila si çdo tjetër ka edhe debate. Së fundmi Rudina ka pasur gjithashtu dhe premierën e filmit të saj Dashuri dhe Turbulencë, duke marrë shkas nga titulli i filmit, ajo që u pyet nëse në dashurinë e saj me Mark Frokun ka apo jo turbulenca. Teksa ka pranuar se ka, dhe diskutimet e tyre shkojnë vetëm në debate, ajo ka zbuluar dhe mesazhet që kanë shkëmbyer dhe mënyrën se si i shprehin dashurinë njëri tjetrit.